Vitin e ardhshëm theksi investime me kapitale do të vendoset në qytet dhe shumë më pak në përfshatra. Kështu tha kryetari i komunës së Gostivarit Arben Taravari në debatin publik të zhvilluar mbi draft versionin e parë të propozimit buxhetit për vitin 2024 të komunës së Gostivarit. Ndërkohë banorët e Gostivarit kërkesë më të madhe kanë hapjen e rrugëve të reja në qytet, fshatra të asfaltim rrugësh dhe ndriçim publik. Sadri Elezi nga sektori për financa dhe buxhet bëri të ditur se buxheti i vitit të ardhshëm rritet për 10%, apo në shifra konkrete ai do të peshojë 22 milion euro. Prej tyre vetëm 2 milion janë për investime kapitale, të tjerat për shpenzime rrjedhëse komunale, ku hyjnë edhe pagat e administratës dhe të punësuarve në shkollat fillore dhe të mesme, qerdhet dhe zjarfikësit. Është drafti i parë i propozim buxhetit komunës për vitin 2024. Ky draft buxhet peshon 22 milion euro dhe në krahasim me vitin 2023 është 2 milion euro më i lartë. Ajo vjen nga dotacionet e arsimit fillor të mesëm dhe qerdhe që faktikisht rrogat e punëtorëve rriten edhe dotacionet janë të rritura. Kemi edhe një program tjetër që është me kredi, por ne nuk e kemi marrë komplet, është 30 milion dinar, vetëm 15 milion dinar nëse mundimi ta realizojmë, por gjatë vitit 2024 nëse ka mundësi edhe pjesa e ditë ne me rebalansin e parë, faktikisht do ta kishim komplet. Nga 2 milion euro për investime kapitale, më shumë se gjysma dedikohen për rikonstruim dhe asfaltim rrugësh dhe rrugicash, kurse pjesa tjetër për linja të reja kanalizimesh dhe ujësielësi. Për investime kapitale janë rreth 2 milion euro dhe atë për rrugë, ndërtim, rekonstruim dhe mirëmbajtje të rrugëve, për kanalizim dhe ujësielës. Komuna e Gostivarit përmes një bashkëpunimi 19 mujor me USAID ka zhvilluar një program të ri për grumbullimin e tatimeve për personat fizik dhe juridik. Tani më gjithçka është gati dhe nga java ardhshme, faturat për tatimin do të fillojnë të lëshojnë qytetarëve dhe bizneseve në adresë të tyre. Elezi tha se borxhi qytetarëve dhe kompanive ndaj komunës së Gostivarit është 22 milion euro, aq sa planifikohet buxheti për vitin e ardhshëm. Kemi një program të ri që ende jemi duke analizuar, që për vitin 2024, nëse arrim që 50% të atini kërkesave që kemi me qytetarët dhe personat juridik, faktisht gjysmën e buxhetit e realizojmë vetëm me kërkesat që kanë qytetarët dhe personat juridik. Kurse pjesën tjetër do ta realizojmë me taksat komunale dhe tatimin që e kanë qytetarët në vitin vijues. Debati u zhvillua në sallën e Këshillit Komunal në praninë të qytetarëve, shoqërisë civile, shoqata trinore, klube sportive, bashkive lokale dhe të gjithë palët e interesuara që kontribuojnë me idetë të tyre në përpilimin e buxhetit të vitit të ardhshëm për qytetin e Gostivarit, ndërsa njëti pritet të jetë para këshilltarëve komunal për miratim të mërkurën e javës ardhshme. Ndryshe, buxheti sipas planifikimeve 69% do të jetë prej dotacioneve, 27% do të jetë buxheti bazë, donacionet 0.2% dhe vetë finansimi me 0.8%.